Qashtu. Hajt djali, hajt. Ja po vjen o djalo, ja po vjen. Ja po vjen o djalo, ja po vjen. Te nona lule, te baci durime. Aj te nona lule, te baci durime. Edhe po ja knoje, qashtu, aj gjike në vete, qashtu, edhe hajt më dushe, qashtu, lujme me në të madhe, qashtu, e të pas ka rritë nona, qashtu, si mu kon hashetije, qashtu, shka po më do të doja me ja knu, e besa një krajlice, qashtu, e hajtë mzia jem, qashtu, e motrën me ta knue, qashtu, aj dhëndrin ma të mirë po po a mos me harrue. I ge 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 ge. Djalo, thuja, thuja djalo. E haj durim, durimo, e fluturën plumi, e fluturën plumi, si sa mirë mi knuve, o familje zuni, a familje zuni. Vetë nona lule komon, i të baba durim më përqjell, e vladin e vet, e vladin e vet. Hasimja, i kësa për shëdurimi për familjen e vet, jarën për sëdhen e vajzës. O po ja knoja dushes, dy vlazit e vet, Hysenin Raimin, o mos me jarrue, no, no, a mos mi harrue. Sa, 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 sa. E po ja knojo, dy vlazit e vete, najna, najna. Daja, i kësa për Hysenin dhe për Rahimin. E tash me mraja ma, e tash me myte. Djalo, thuja. Edhe tash me mrako shok, edhe tash me myte. Edhe motre zdush po ja knoj, tri motrat e veta. O pasha me remin në zoren, e gëzonën mos me harru. Li moj luja man, hajt moj nona dush. O më po knoj për manit, nuk ja gjysja shpis, po ja knojm. E hajde moj nona dush, se vradhë njeri. I kësa vlla jam, i kësa për nonën dush në valle, edhe për një veshën e vet. Li moj nona dush, e vëdujen midis, si sa mirë kjo nonë po thotë, o me një peshën dem, ashtu, me një peshën dem. O që kom dal me kësyje, oj no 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 no, dhe po kënë qakova no no, edhe po kënë qakova i no no. E mos e fshtini shokon në vastuvene, që dhe njeri. Hala pakjeti me familjen e vet, durimin pasu dhe lulës, ja bën beher për sëdën e vajzës. E muzikë me dhe tëra. E luj më nona lule, o mon me ma. E luj më nona lule, o mal me mal. Aj më nona lule, a po du me gnue. Pasha Hysenino, oj vllavun ma të madh, oh, se kom arruve, e vunu ka sa sokom, e vësi shkallet malim. Tasu, i bibira mano. Shqyqare, edhe Hyseni, e kësa për gjyshen dushen, edhe gjyshen hajnen. Luj më e dusha, e ma me mal. Edhe ma me mal. Mahallën e se besom. Që bëm rimerzie. Hajde i rushta ti pak, hajde do e. Oh, oh. Sedra, jek sa vlau për durimin edhe për shoqën e vet. Dankeschön, faleminderit shumë. Hajde, Ajrush, hajde! Ove sot dhe vignova. Ajde baci durime. Sot e do të vazhdojnë ajde. Faleminderit shumë. Allah i breset. Faleminderit.